Ngjarje tragjike në spitalin e traumës në Tiranë, 47 vjeçari vetë vritet duke u hedhur nga kati i tretë, u paraqit të shtunën i plagosur me thik. Vota e diasporës drejt dështimit, Celibashi thot se Komisioni Reformës Zgjedhore duhet të plotësojë boshllëkun ligjor sipas vendimit të kushtetueses. Maskat dhe kostumet shumë gjyrshe pushtojnë rrugët dhe sheshet e Shkodrës, festës së karnavaleve i bashkojnë qytetarë nga i gjithë vendi. Përshëndetje të nderuar teleshikues, ky është edicion informativ i lajmeve këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Një 47 vjeçar humbi jetën pasi u hodh nga dritarja e dhomës në katin e tretë të spitalit të traumës në Tiranë. Pacienti që ishte paraqitur një ditë më parë me një plak të shkaktuar nga thika vuante nga probleme të shëndetit mendor. Në momentin e ngjarjes ishte i pranishëm edhe njëri prej familjarëve, por nuk mundi të evitonte dot vetvrasjen e 47 vjeçarit. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur mëngjesin e kësaj të diele në spitalin e traumës në Tiranë. Një 47 vjeçar është hedhur nga kati i tretë i spitalit dhe ka humbur jetën. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 5:30 minuta të mëngjesit dhe si pasojë dëmtimeve të marra pacienti ka gjetur vdekjen. 47 vjeçari Marcel Hysa ishte paraqitur për ndihmë mjekësore në spital mes ditën e të shtunës pasi i kishte deklaruar se ishte vetë plagosur me thik. Dyshohet se ai vuante nga probleme të shëndetit mendor. Në momentin që ai ka ndërmarr aktin ekstrem në dhomë ka qenë edhe motra e cila nuk ka arritur ta ndaloj për shkak të agresivitetit që ai ka shfaqur. Sipas deklarimeve të familjarëve, Marcel Hysa ka qenë i dhunshëm dhe refuzonte të merrte ndihmë mjekësore. Po ashtu 47 vjeçari kishte tentuar të vetvritej edhe më parë. Ndërkohë grupi hetimor ka marrë në pyetje edhe stafin mjekësor për sqarimin e plotë të rrethanave të ngjarjes. Një 30 vjeçar është arrestuar nga policia, ndërsa vëllai i tij është shpallur në kërkim pasi kanë tentuar të vrasin një 25 vjeçar pas konfliktit për motive të dobta. Ngjarja ka ndodhur në lagje numër 2 në Durrës, ku dy vëllezërit kanë dhunuar të riun dhe më pas e kanë përplasur atë me automjet. Policia ka arritur të vendosë në pranga 30 vjeçarin Halit Ullorja, ndërsa vëllai i tij është ende në kërkim. Ndërkohë është arrestuar edhe 25 vjeçari që dy vëllezërit tentuan ta vrisnin pasi i drejtonte automjeti në gjendje të dehur. Katër persona ranë në prangat e policisë pasi shisnin lëndë narkotike pranë shkollave, po ashtu dy të tjerë u procetuan në gjendje të lirë. Shitjen e drogës të rinjtë e bënin pranë një shkolle në rrugën Ismail Qemali dhe pranë një institucioni tjetër arsimor në zonën e Don Boskos. Arestimet u bën në kuadër të operacionit Tempulli. Policia sekuestroi disa doza të bëra gati për shitje, një grirës e kanabisi, si dhe një sasi parash. Me gjithë vendimin e gjykatës kushtetuese, vota e diasporës duket se do të jetë e pamundur të realizohet në zgjedhjet e ardhshme. Komisioneri shtetëror Ilirian Celibashi thotë se përmbushja e boshllëqeve ligjore i takon Komisionit të Reformës, të cilit i mbeten edhe pak javë për të shprehur për këtë çështje. Realizimin e votës së diasporës, kjo është krye kërkesa në adresë të bashkëkryetarëve Damian Gjiknori dhe Enkelej Dalibeaj, nga dëgjesat e bëra deri më tani nga partitë politike dhe shoqëria civile në Komisionin e Posaçëm për Reformën Zgjedhore. Ata mendojnë se përgjegjësia ligjore dhe politike e mundësimit të votimit nga jashtë i takon zgjedhores. Njëjtë mendon edhe Ilirian Celibashi. Do të duhet që kuvendi i Shqipërisë të përmbush urdhrimin e vendimit të gjykatës kushtetuese në lidhje me këtë çështje, përmbush ato boshllëqe të kodit zgjedhor, të cilat i ka evidentuar si të tilla gjykata kushtetuese. Cilat janë ato? Boshllëqet konsistojnë në përcaktimin e rregullave, në miratimin e rregullave që lidhen me afatet, mënyrën e votimit, procedurat e regjistrimit të atyre që do votojnë nga jashtë, mënyrën e llogaritjes së rezultatit të votimit apo të vlerësimit të votave të atyre që votojnë nga jashtë, ku do të llogaritet vota e tyre. Do të llogaritet
tek qarku i Tiranës, do llogaritet në qarqet ku ata kanë regjistrin themeltar të gjendjes civile. Dhe pikërisht se janë arsye që lidhen drejt për drejt me vendimarrjen politike. Ilerian Celibashi e shvesh këtë përgjegjësi vetes dhe komisionit regulator. Neni 20 i kodit elektorale përcakton qartë se i takon regulatorit në KQZ të nxjerrë të gjitha aktet në ligjore që nga mënyra e regjistrimit të diasporës e deri te llogaritja e votës së saj në rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve. Këtë regulatori nuk e bëri as për parlamentaret e 2021-shit, dhe as nuk pritet ta bëj për 2025-ën. Ai është një komision ku dy forcat kryesore politike, PS dhe PD, kanë përfaqësuesit e tyre dhe përjedhoi edhe aty kërkohet konsensusi politik. Për gjykatën kushtetuese, këto nuk janë të rregulluara në ligj dhe këto nuk janë çështje të vogla. Në fakt, ky është thelbi i procesit të votimit nga jashtë. Dhe për sa kohë këto nuk rregullohen, pra nuk ka parashikimi në kodin zgjedhor, atëherë nuk ka punë për të bërë, nëse mund të them kështu, për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Nëse Kuvendi i Shqipërisë është në nevojën që ta fillojë këtë proces për të marë një propozim konkret nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ne mund të ta bëjmë këtë, por nuk më duket se qëndron këtu problemi. Kur duhen edhe pak javë që Damian Gjiknuri dhe Enkelejda Alibejaj të dalin me një vendim mbi fatin e votës së diasporës, Ilerian Celibashi ka paralajmëruar dështimin e dytë, mundësimi i votimit nga jashtë, një nga premtimet kryesore të socialistëve. Kur erdhen në pushtet, pas 11 vitesh mbetet pengi interesave politike që deklarojnë publikisht se e duan, por kur duhet ta bëjnë, fshihen pas procedurave sa teknike dhe ligjore. Drejtuesi politik i Tiranës, Erjon Veliaj, mori pjesë në takimin për antarësimet e reja në Partinë Socialiste. Teksa kërkoi më shumë angazhim nga të rinjtë në politikë, Veliaj vuri theksin tek diferenca e madhe sipas tij mes Partisë Socialiste dhe kundërshtarëve. Njësia 5 në kryeqytet ishte ndalesa e radhës e drejtuesit politik të Partisë Socialiste për qerkun e Tiranës, Erjon Veliaj. Ai deklaroi se Partia Socialiste meriton sërish të vot besohet. Ja ardhmi e takon atyre që servitën, që kanë disiplinë, që luajnë skuadër dhe që shënojnë. Për sa na përket ne, kjo e ardhmi i përket Parti Socialiste si e vetmja forcë që ka lidhet. Dua shumë që ne ta çojmë këtë punë deri në fund. Edhe ta kemi vërtet për rreth 100 organizata që kemi, të kemi 400 antarë të rinj. Veliaj nënvizoi se PS ka treguar në drejtimin e vendit dhe të bashkisë se di të bëj punë dhe të jetë pranë qytetarëve. Por ne kthehemi me kokën lartë sepse një pjesë të madhe të angazhimeve tona, duke filluar nga gjërat madhore, le themi që janë ikonat njësisë pesë, ka kopshti zoologjik apo parku i liçenit, nga parku olimpik ose investime të tjera të shkollave, kopshteve dhe çerteve, po deri te ca gjëra të vogla siç është për shembull administrimi i pallatit dhe veshja me kapot, pra deri tek niveli i derës apo i rrugicës së cilit, unë besoj që e kemi kokën lart për thënë, kemi mbajtur premtimet tona. Në këtë takim për antarësimet e reja në Partinë Socialiste, Veliaj theksoi rëndësinë e pjesëmarrjes në politikë për të rinjtë si një mundësi për të bërë pjesë e vendimarrjes. Pacientët nga Kavaja nuk udhëtojnë më drejt kryeqytetit për të marrë trajtim mjekësor. Kjo fal bashkimit të dy spitaleve, atit të Kavajës me Shefqet Ndroqin në Tiranë. Shërbimeve ekzistuese pritet ushtohen shumë shpejt edhe të tjera. Dy spitale tashmë funksionojnë në një, ai i Kavajës me Spitalin Universitar Shefqet Ndroqin në Tiranë. Me këtë model të ri menaxhimi, pacientët nuk kanë më nevojë që për shërbime të specializuara të vinë në kryeqytet, por si po bëhet koordinimi i ekipeve të mjekëve. Mjekët do kenë bashkëvuprimin e ndërlidhjes për updateimin e të gjithë dijeve të tyre bashkohore, e cila do jepet nga pjesa e spitalit universitar. Çfarë janë të somur kronik, somundje kronike obstruktive, bronkektazi, fibroza cistike, somur tuberkular, do jenë të somur të cilët do shtrohen dhe do kenë afër në atë spital, qoftë diagnostikimin, qoftë edhe mjekimin nga mjek pneumolog. Mjek pneumolog i Kavajës, por dhe ekipe të vajtura nga Tirana. Pas 6 vitesh në spitalin e Kavajës është hapur shërbimi i kirurgjisë, i cili ishte mbyllur për shkak të mungesës së mjekëve specialist. Ekipi i kirurgëve të qëndrës universitare Shefqet Ndroqi, bashkë me dy kirurg të ri, të cilët do t'i shtohen këti stafi, do jetë ekipi i cili do vëri në çfrytëzim të plot të gjithë shërbimin e kirurgjisë së përgjithshme në këtë spital. Ndërkohë që përveç shërbimeve ekzistuese do të ketë edhe shërbime të reja. E kemi në letër për ta vënë në
veprim apo në zbatim. Është ngritja e një qendre ekselence të këmbës diabetike, për të cilën neve po diskutojmë në mënyrën se si do ta organizojmë. Kjo është qendra e parë spitalore rajonale, ndërkohë që Ministria e Shëndetësisë deklaroi se po punohet edhe për binjakëzimin midis Spitalit Bashkiak Kuçov me atë të Beratit. 5 persona kanë mbetur të plagosur mëngjesin e kësaj të diele në rrugën Lezhë-Shkodër. 2 automjete janë përplasur në hyrje të qytetit të Lezhës. Aksidenti ka ndodhur teksa njëra prej makinave ka tentuar të dalë nga një rrugë dytësore për në superstradën Lezhë-Shkodër. Për pasoj është përplasur me një tjetër mjet. Sipas policisë, 5 të plagosurit janë dërguar me urgjencë në spital dhe mësohet se janë jashtë rrezikut për jetën. Policia e Kosovës ka zbuluar një shtëpi në fshatin Granit Çan të Leposaviçit, e cila ishte përshtatur si një laborator për kultivimin e lëndëve narkotike me anë të llampave. Gjatë operacionit janë sekuestruar 10 trabim të mbjella cannabis sativa. Policia ka arrestuar një 43 vjeçar i cili u prangos në pikalimin kufitar në Jarinj në përpjekje për t'u larguar. Hetuesit po punojnë për të zbuluar bashkëpunëtorët e të arrestuarit në këtë aktivitet kriminal. Rrugët dhe sheshet e Shkodrës u pushtuan nga atmosfera festive karnavaleve. Vendasve ju bashkuan edhe shumë qytetarë nga zonat të tjera të vendit që shijuan spektaklin e kostumeve shumë gjyrshe. Maskat veneciane, kostumet shumë gjyrshe dhe bejtet karakteristike pushtuan rrugët dhe sheshet e Shkodrës në festën më të famshme, karnavalet. Të mlidhemi i madhe i vogël, të kjajm dertet, e të kjajm halet. Një tradit e hershme festive që në kryeqendrën e Veriut daton prej vitit 1861. Magjia e festës e pagëzuar, rrugët e Shkodrës në karnaval i dha qytetit një atmosferë të veçantë për 3 ditë me radhë, ku performancat artistike në mjediset të mbyllura dhe sheshe u finalizuan me paradën e karvanit e karnavaleve që përshkoi rrugët kryesore. Shumë herë mi beta janë nga shmu, me se vdetën, rënë e mu. Ah, kjo drejt, ku karadhek, që si vjen një kësoj një pikë, 30 vjetë në alon po abrek, kjo sistem demokratik. Qindra qytetarë të Shkodrës, miqtë të ardhur nga trojet shqipfolse, por edhe më gjerë shijuan festën, që në qendër ka thumbimin e fenomeneve negative. Vi shpesh në Shkodër edhe na pëlqen shumë Shkodër. Sot çfarë po ju bën më shumë përshtypje nga detajet? Po veshjet e personave që marrin pjesë në karneval, edhe vetë popullësia këto është shumë miqësore. Shumë bukur, më pëlqejnë shumë, ka një alegri të papame dhe pozitivitet shumë. Muzika, veshje, tane. Pse keni përgjellur këtë veshje? Cili është mesazhi që keni dashur të jepni? Me tregu se sa bukur muzika dhe kultura muzikës. Si vjet karnavalet u festuan jo në kohën e përcaktuar, e megjithatë, traditat shkodranët si harrojnë, si dhe kjo zonë që po shpërndan petulla. Festës ju bashkua edhe Kryeministri Edi Rama me familjen, i cili ndoqi spektaklin e dritave në sheshin për para bashkisë dhe ceremoninë e festimeve të së dielës. Nuk munguan mesazhet sensibilizuese. E në fund, ceremonia tradicionale e djegjes së dordolecit, që simbolizon të këqija që shoqëruan vendin për gjatë një viti. Pa besim në pyllin e së mirës është premiera që ka qelur sezonin e teatrit të kukullave në Pogradec, por voglushët në këtë qytet do të kenë mundësi të ndjekin gjatë vitit 200 shfaqje, ndërsa në qershor do të mbahet edhe festivalin ndërkombëtar i kukullave. Për më shumë se 70 vjet, qyteti Pogradecit vijon të ruaj me fanatizëm traditën e shfaqjeve me kukulla për ardarsit e vegjel. Shfaqje të cilat gjatë gjithë këtyre viteve janë realizuar nga aktor amator dhe profesionist të cilat të gjitha premierat i kanë realizuar me kukulla artizanale. Për këtë vit, me premierën Pa besi në pyllin e së mirës të regjizorit Dimitraj Shtasëllari ka nisur sezon i ri që do të ketë 3 premiera për fëmijë. Ne dolëm në premierë këtë vitë,
me shfaqjen pabesi në pyllin e së mirës, e shkruajtur nga Zoti Andi Costa, dhe në interpretimin e aktorëve të shkëlqyer që unë kam këtu në kastin tim, që janë Brulinda Shkurti, Mariana Shkurti dhe aktorët e tjerë që janë më të rinj. Sezoni sa ka filluar me këtë premier dhe ka ngjall interes të madh në publikun e vogël. Ne, si shfaqe, do llogarisim 3 premiera. Edhe për skenaristin Andi Costa, Teatri Kukullave vijon të ndiqet me mjaft interes nga të vegjlit. Vëmë re që fëmijët reaguan në shumë raste dhe vëmë re që ata ishin komplet të zhytur. Ma këto shfaqe më shpijen emocionet e mia fëminore dhe më rikujtojnë atë fëmijë të bukur që ne kemi pasur kur pothuajse çdo të diel ne vinim të shikonim një pjesë të Teatrit Kukullave. Në qershorin e këtij viti në Pogradec do të zhvillohet festivali i kukullave, festivali ndërkombëtar Xhinxhi Filo. Për këtë, salla e teatrit të kukullave Piro Xheci është rikonstruktuar dhe vetëm gjatë këtij viti parashikohet që të realizohen rreth 200 shfaqje për fëmijë. Kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë ndahemi këtu.